Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit Grida Duma ka zhvilluar edhe një bashkëbisedim arkitekt e urbanist të qytetit ku ndau me ta vizionin e një qyteti si njësi ekonomike. Pjesë e diskutimit të gjeru përfshinë rigjenerimi i komuniteteve në qytet dhe rrethina, rritja e cilësisë së jetës së dursakëve në kaosin urban të shkaktuar në këto vite, si edhe kthimi i qytetit drejt zhvillimit ekonomik dhe rritjes së punësimit. Urbanistët dhe arkitektët e qytetit kërkuan nga kandidatja Duma të vërë në zbatim vizionin e saj për një zhvillim të qëndrueshëm. Mendoj që koha për 20 ca viteve tranzicion duhet më së fundmi të na ketë mësuar, të na ketë dhënë eksperiencë që qeverisja nuk vjen dot nga njëshi, sepse nëse vjen nga njëshi është jo eficiente. E vërteta mbetet që kushdo që ta çojë standardin e një qyteti përpara, të çojë standardin ton përpara, duhet të njohë kapacitetet kudo që ato janë. Unë të doja që bashkë ndoshta të binim dakord edhe për atë që është kolona e projektit të vazhdueshëm. Durrësi njësi ekonomike. Pra, si ta përkthejmë çdo lloj investimi në sinergji ekonomike për komunitetet. Të qëndrojmë në komunikim të vazhdueshëm për të zgjidhur problemin e konkurrencës drejt midis aktorëve. Edhe pjesëmarrjes së gjerë të aktorëve në një treg që është e vetmja mënyrë. Kjo është e vetmja mënyrë për të bërë punësimin, që është kolona kryesore ime. Profesionistët e qytetit të Durrësit u shprehen se investimet e drejtanishme janë pa vizione, nuk i shërbejnë një zhvillimi ekonomik. Në Durrës kemi kaq shumë sheshe, por pa asnjë funksion. Kemi kaq shumë arkeologji, por që nuk dimë se ku janë. Pa folur për problemet e tjera si përmbytjet, qarkullimi, plerat e të tjerë, tha një arkitekt. Kandidatja Duma kërkoi nga profesionistët të gjitha fushave në qytet një komunikim të hapur në mënyrë që zëri i tyre të dëgjohet. Ajo u shpreh se projekti i saj e kthen Durrësin një qytet në njësi ekonomike, ku çdo investim do t'i shërbejë vetëm rritjes së mirëqenies së qytetarëve. Bërja sa më shumë punës e punë me pjesën e qytetarisë aktive, mendoj që është një nga çelësit e suksesit. Pra, duhet marrë secili përgjegjësitë e tij. Nuk bëhet qyteti as duke pasur një kryetar bashkie të mirë, as duke pasur një staf të mirë, po bëhet duke qenë gjithë qyteti aktiv, sepse përndryshe është pothuajse pamundur.